Kind interviewt bei Jab per Kosova Info. Du hat loja ton kon schon verstier, sie me Schibnin, sie me Kosoven. Drüsche me Emotionen po nuk moi me tregu tash cila kon. Ma mira po ma keq. Me Shqipni normal, kondë vlaut me lujt, është gjithë diçka veçant, po edhe për kondë shtetit tënë, me lujt kondë Kosovës, o kondë diçka veçant, kështu se këto dy loj, me bashku bashk, jënë kondë tepër me emocione. Besoj se mos marveshje në futbol ka pas edhe ka me pas gjithmonë, po shëshë zotit se e kena kaluat atë periodë edhe masi para se me këthy në Gjermoni, besoj se kum kalu shumë mirë si me tifoza, si me klub, si me lojtar edhe jem kon shumë i knaqët. E vërtet është, i na konë shumë afer për me fitu titullin, po në fund nuk mojtëm me marë titullin, pse, qëfar arsye, ka shumë arsye besoj, po fështir me gjithë fjallët cilat ju në konë arsyet, po besoj se e kena pas një sezon shumë të mirë me ekipin, me stafin, si trener, si stafi tjetër, edhe si klub, edhe kena që prapë Arsenal në Champions League, ku nuk kemi ikon për ofër 6 vite. Oshë fështirë me thonë dalimi mes Premier League dhe Bundesliga. Për mu, ku jem konë njerë në Bundesliga, unë e di qëfar nivelli ka Bundesliga, po edhe Premier League është nivel komplet ndryshe, ku besë ki konkurenta ma shumë si Bundesliga, por nuk moj me thonë që është nivelli Premier League-ës maj mirë, apo i Bundesliga-ës maj keqë. Dhe me thonë, futbolli është komplet ndryshe, edhe dyja ti kanë si pozitive, po dhe si negative për nivel, edhe për futbol, edhe për atmosferë, për gjithka. Po besoj se kjo loj kondë Serbis, edhe ajo loj ka pos shumë emocione, si pozitive, po edhe si negative. Besoj se parandeshës, si dhe mos lojnë e pa kondë Serbis, me shumë sharje, me shumë provokime, po besoj se fundit nuk jem na futbolista ku duhet me marë politikën në fushë, po duhet me kalzu vetën në fush për futbol, me provu mi marë 3 pikë, me bo një ndeshje të mirë, edhe ja dollëm si të parën, po dhe dytën herë, me një fitore kontë Serbisë.